Mirë, do të flasim për rëndësinë e rikthimit të këtij procesi. Do të kemë në lidhje të drejtë për drejtë drejtorin e Institutit për Bashkëpunim dhe Zhvillim Ardian Haçkaj. Zoti Haçkaj, përshëndetje. Po, do të flasim për procesin e Berlinit që ndodhet pikërisht në Berlin. Kështu që është gjë shumë e mirë. Si e shikoni rikthimin e kësaj iniciative? Sa e rëndësishme është kjo për vendet e Ballkanit perëndimor? Rikthimi, procesi Berlinit ka qenë gjithmonë duke ndodhur, ka qenë gjithmonë evidencë. Ndryshimi i tanishëm është vëmendja e shtuar dhe fokusi që po japin gjithnjë më tepër vendet e Bashkimit Evropian që janë pjesëmarrëse në procesin e Berlinit, edhe mbi të gjitha Republika Federale e Gjermanisë. Caktimi ose emërimi i të dërguarit special, zotit Manuel Sarrazin, ka qenë një mesaj shumë i qartë që Gjermania e ka shumë seriozisht procesin e Berlinit. Kjo është pika e parë. Pika e dytë është që përcaktimi një personi që do të ndjekë gjatë gjithë vitit, dhe jo vetëm një herë në vit ku bëhet samiti, çështjen e Ballkanit, ka bërë të mundur ndjekjen e problemeve dhe trajtimin e tyre për gjatë gjithë kohës. Do më thënë, janë pa numër të pavarësisht se nuk është bërë re në opinionin publik, janë shumë të shpeshta vizitat e zotit Sarrazin në Ballkan, takimet me aktorët në të gjitha vendet e Ballkanit dhe mbi të gjitha në Prishtinë edhe në Beograd, gjërë që kanë bërë të mundur vendosjen e një marrëdhënie pune me autoritetet në të dyja vendet, dhe mbi të gjitha vendosjen e një besimi dhe arritjen e rezultateve konkrete, siç po duket edhe me në nënshkrimin e pritur të këtyre tri marrëveshjeve për lëvizjen e lirë kryesisht. Po, çfarë do të thonë këto marrëveshje nëse mund na zbërthesh pak? Ajo që për mua është e rëndësishme për të vënë re për te përfitimit real që do të kenë qytetarët për të lëvizur me karta identiteti ose për të studentët për të njohur ose punëkërkuesit për të njohur diplomat e tyre në vendet tjera të Ballkanit, ajo që është e rëndësishme është që u provua që për të pasur sukses në Ballkan, në bashkëpunim po edhe në zhvillim ekonomik, duhet mendojmos, sidomos në këto momente, trysnia dhe mbështetja e shteteve të fuqishme të Bashkimit Evropian. Nuk besoj që pa trysninë e Republikës Federale Gjermane, këto marrëveshje do të kishin ndodhur kaq shpejt. Kjo është mësimi i parë. Mësimi i dytë është që në Ballkan mund të ecet me marrëveshje me gjashtë, domethënë me gjashtë vendet. Nuk ka ndodhur deri tani. Mund të ecet edhe me 2. Mund të ecet edhe me 4. Ne kemi bërë me 4, po. Me 3? Është ju me siguri referoni procesit po Ballkan i hapur ose Ballkan hapu, varësi nga sintaksa e fjalës. Por për mua, domethënë, ky proces është një diçka, domethënë, një zhvillim që ka qenë i dobishëm në sensin që pavarësisht arritjeve në teren, që është i vështirë për t'i matur, sepse nuk kemi parë, nuk ka pasë ndonjëherë në një dokument, në një plan aksioni, ndonjë budget, ndonjë kosto, nuk dim kush e implementon e tjerë tjerë, për nejse këto nuk ka rëndësi për momentin. Ajo që ka rëndësi është që zhurma që është bërë edhe Ballkan i hapur, i ka bërë një farë presion, në një farë mënyre presion edhe bëjes edhe vendeve të bëjes, për të fokusuar në gatishmën e Ballkanit, pa pasur nevojë për të pasur një luftë në Ballkan. Dhe më thënë, është herë e parë që pa pasur luftë në Bosnjë ose në Kosovë, ose në Serbë, nuk e di në Bosnjë dhe Kosovë, ne kemi vëmëndjen e vëndeve, një vëmëndje dhe shtuar do të toshe të vëndeve të Bashkimit Evropian. Edhe kjo ka bërë një farë mënyrë në mënyrë të tërthort, ka bërë të mundur edhe progreset e tanishme në procesin e Berlinit. Po, sa i përket angazhimit gjermane, përmendet pak, duket se është më i fuqishëm apo ka më fuqi se sa në kohën kur e drejtonte kancelaria Merkel, sepse për shembull lëvizja e lirë u tentua disa herë një marrëveshje dhe dështoi, të paktën në dy samitet e fundit ishte çështja që mbajti peng të gjithë procesin. Sakt. Politik. Ju e përkufizuat shumë sakt. Domethënë të treja marrëveshjet që pritet të nënshkrohen nesër janë konsideruar teknikisht të përmbyllura komplete nga Këshilli i Bashkëpunimit Rajonal, që drejtohet nga Melinda Bregu, që vitin e kaluar dhe mund t'i gjejmë që në 2021, domethënë, edhe mund t'i gjejmë të raportuara si të tilla në raportin e monitorimit të aktiviteteve të RCC-së së 2021. Domethënë teknikisht përmbyllura.
Çdo të kjo, kjo thotë që zbatimi i tyre ose në shkrimi ka ngelur nga vullneti politik. Domethënë janë mbajtur pezull të në nga vullneti politik i vendeve anëtare, në këtë rast mes Kosovës dhe Serbisë. Shtysa e Berlinit ka bërë të mundur që kjo pengesë të tejkalohet. Tashti roli i kancelares Merkel. Unë do të thoshe që kancelaria Merkel ka pasur një rol jo vendimtar, po një rol bërës apo çbërës të gjithë këtij procesi. Gjatë takimit jo më shumë se një vit përpara, gjatë udhëtimit të fundit të saj në Ballkan, unë e kam pyetur personalisht, kur jemi takuar në Beograd, e kam pyetur se ç'do të ndodhi me procesin e Berlinit. Edhe kancelaria pa dashur, domethënë ti kalojnë detajet bisedës, i ka pasur ide të shumë të qarta për vazhdimin dhe konsolidimin e arritjes së këtij procesi, edhe mbasi ajo të mos ishte më në këto funksione. Fakti që kancelari Scholz e ka marrë, e ka rritur fokusin, e ka rritur mbështetjen dhe po ecën në të njëjtën shina, tregon që politika gjermane nuk ndryshon me ndryshimin e politikanëve, po është një politikë që është e mirë bazuar në interesa që janë shumë afatgjatë sa mandati një politikani apo një tjetri. Gjë që ndoshta ne duhet edhe ta shikojmë interes për ta parë mundësitë e zbatimit në Ballkan. Po. Që të funksionojnë aspektet e tjera ekonomike apo tjera, natyrisht duhet vullneti politik. Duke parë këtë vullnetin politik në këto tre marrëveshje, pra që në një farë mënyre bëjnë që Serbia ta pranojë Kosovën tashmë si një shtet me dokumentet e saj, me simbolet e saj, me të gjitha, mund t'i ndihmojë kjo edhe bashkëpunimit në fusha të tjera ekonomike, energjetike, për shkak që energjia duket se do jetë një çështje që do diskutohet shumë edhe për shkak të krizës gjatë ditës së nesërme. Absolutisht, kjo ishte edhe arsye, domethënë kur që përmenda përpara që marrëveshjet në Ballkan mund të arrijnë edhe me 6 dhe jo vetëm me 2, me 3 apo me 4. Ky është një hap që duket i vogël, por që është me të vërtetë do të thosha hap radikal, hap shumë e rëndësishëm me domethënie shumë të madhe ku pranohet nga të gjitha vendet që në Ballkan ka 6 vende. Ka 6 vende pavarura, ka 6 shtete, edhe që duhet të bashkëpunojnë me njëri tjetrin. Tashti, fakti i luftës në Ukrainë dhe presioni gjithmonë e më në rritje të BE-s edhe në këtë rast të Gjermanisë ndaj Serbisë për të vizuar 100% me politikën e jashtme të Bashkimit Evropian dhe të Evropës në këtë rast është ky një element shumë i rëndësishëm. Sidom po ashtu edhe presioni që bëhet autoriteteve në Prishtinë për të treguar, do të thosha, për të afruar diku në mes, domethënë për sa i përket rastit serb, negociata me Serbinë, tregojnë që më në fund po kuptohet që ky konflikt mes ose kjo çështje, kjo situatë e nderur do të thoshë mes dy vendeve, duhet të avancojë pak nga pak, ka ardhur momenti që të tregojnë rezultate të duhura në terren. Këto tre marrëveshje, nëse në shkruan nesër, do të jenë një shenjë shumë e mirë për ta mbyllur 2022-shin mbas marrjes statusit të vendit kandidat nga Shqipëria dhe nga Maqedonia e Veriut. Po. Atëherë edhe një pyetje të fundit, cila shpresojmë që nesër nuk ka surpriza dhe firmosen të tre marrëveshjet përderisa ministrat e jashtëm të brendshëm kanë rënë dakord. Cila do jetë sfida e ardhshme? Çfarë ka marrëveshje të tjera që po diskutohen, që pritet të kenë edhe atë firmën politike si për tyre në kuadrë të procesit të Berlinit, që ndihmojnë edhe gjitha vendet? Unë do të shkoja me hapa pak sa më modest, pa shkuar akoma të marrëveshjet e tjera, të cilat ju me të drejtë i përmendët dhe mes tjerave sollën energjinë. Unë do të ktheja vëmendjen tek implementimi i këtyre marrëveshjeve që do të nënshkrohen nesër. Është gjithmonë një nga problemet dhe sfidat më të mëdha të vendeve të institucioneve në Ballkan që nënshkruajnë një sër marrëveshjes majta të djata, lart sipër etj., por përse kur vjen puna ke zbatimi, ke implementimi, domethënë progresi ndërpritet, nuk ka implementim. Domethënë kjo ka përqenë sfida e radhës. Edhe duhet kemi shumë kujdes, sepse nga momenti nuk e di, domethënë a e keni vënë re juve, po nga momenti kur u lajmërua që ishin tre marrëveshje për të nënshkruar, fillon me njëherë sulmet ndaj RCC-s, në këtë rast bile dhe sulme ad nominem ndaj zonjës Bregu, që ishin të fake news, shu që pritet, urojt mos ndodhë, po duhet jemi të përgatitur që në ditët në vijim, të ketë sulme, të ketë ataket, të ketë fake news në këtyre tre marrëveshje dhe dalin të reja nga më interesantet, nga më të pabesueshmet që duhet qarkullojnë. Domethënë kjo ka përqenë gjë e parë për cilën duhet jemi të përgatitur. Domethënë që të mos ta marrim që u nënshkruan tre marrëveshje dhe çdo gjë është e mrekullueshme, në Berlin doli dielli që do të na sjellë një lumtur atë në Ballkan. Pika e parë.
Pika 2 duhet mbajtur trysnia mbi autoritetet nacionale dhe gjitha vendet e Ballkanit për ta implementuar, për ta përkthyer sa më shpejt të marrëveshjen ndërkombëtare në rendin normativ kombëtar, domethënë ta kthejnë në ligjet e brendshme, plus që të adoptohen edhe institucionet e brendshme në të rastin e institucioneve shqiptare, duke filluar që nga universitetet që nxjerrin diplomat, që nga ministria e brendshme ose akshi që nxjerr letrat e identitetit e mthethash, në mënyrë që të jenë gati që përfitimi të ndihet, të preget nga qytetarët shqiptar. E kuptoj. Haçkaj, faleminderit shumë që ishe me ne. Kënaqësia ime.